Jemi në faqen 79 në Ungjilli sipas Lukës, kapitulli 8, dhe do lexoj nga vargu 40. Ndodhi që kur Jezusi u kthye, turma e mirëpriti sepse të gjithë e prisnin. Dhe ja erdhi një njeri me emër Jair, që ishte kryetari i sinagogës. Ai i ra ndërkëmbë Jezusit dhe ju lut të shkonte në shtëpinë e tij. Sepse ai kishte një vajzë të vetme rreth 12 vjeçe që ishte për vdekje. Ndërsa Jezusi po shkonte atje, turma po shtyhej rreth tij. Dhe një grua që kishte një fluks gjaku prej 12 vjetësh dhe kishte shpenzuar ndër mjekë gjithë pasurinë e saj, pa mundur që të shërojë nga njeri, ajo u afrua nga pas dhe i preku cepin e rrobës tij dhe në atë çast ju pre fluksi gjak. Dhe Jezusi tha, kush më preku? Mbasi të gjithë e mohuan, Pietri dhe ata që ishin me të thanë mësues, turmat po shtyen dhe po të ndeshin dhe ti thua kush më preku? Por Jezusi i tha, dikush më preku sepse ndjeva që një fuqi doli prej meje. Atëre gruaja duke parë se nuk mbeti e pa diktuar, erdhi duke u dridhur e tëra dhe i ra ndërkëmbë dhe deklaroi në pranitë të gjithë popullit përse e kishte prekur dhe se si ishte shëruar në çast. Dhe ai i tha, merr zemër bie, besimi yt të shëroi, shko në paqe. Ndërsa Jezusi vazhdonte të fliste, erdhi një nga shtëpia e kryetarit të sinagogës dhe i tha, vajza jote vdiq, mos e shqetëso mësuesin. Por Jezusi, mbasi i dëgjoi këto, i tha, mos druaj, ti vetëm beso dhe ajo do të shpëtojë. Si arriti në shtëpi, nuk la asnjëri të hyjë përveç Pietrit, Gjonit dhe Jakobit dhe atin e nënën e vajzës. Të gjithë qanin dhe mbajtën zi, por ai tha, mos qani, ajo nuk ka vdekur, por po flet. Dhe ata e përqeshën, duke e ditur se kishte vdekur. Por ai mbasi nxori jashtë të gjithë e kapi për dorë dhe thiri, duke thënë, vajzë çou. Asaj u kthye fryma e saj dhe menjëherë u çua. Pastaj Jezusi urdhëroi që t'i jepnin të ante. Dhe prindrit e saj mbetën të habitur, por Jezusi i porositi të mos i thonin kurkujt ç'kishte ndodhur. Amin. E falenderojmë Zotin për fjalën, motra dhe vëllezër, aleluja, për këto gjëra të mrekullueshme që fjala e Perëndis na mëson, për të kuptuar vërtet çdo njeri prej nesh, motra dhe vëllezër, por çdo njeri që dëgjon fjalën e Perëndis, se kush është në të vërtetë ai që adhurojmë, kush është në të vërtetë ai që ja kemi dhënë zemrën, motra dhe vëllezër, aleluja. Ndodhi që kur Jezusi u kthye, turma e mirëpriti sepse të gjithë e prisnin. Të gjithë e prisnin, thot motra dhe vëllezër, aleluja. Njerëzit mrekulloheshin në ato që bënte Jezus Krishti. Mrekulli thrisnin, motra dhe vëllezër, aleluja. Dhe Zoti ju dha një përgjigje, më ndiqni sepse ëngrët nga bukët. Është shumë e rëndësishme, vëllezër, aleluja, të kuptojmë përse e ndjekim Jezus Krishtin. E ndjekim Jezus Krishtin sepse jemi mirë, motra, aleluja, na ka dhënë gjithçka. Kjo është arsyeja. Dhe nëse ndodh diçka, motra dhe vëllezër, aleluja, nuk e duam më Jezus Krishtin, nuk do vazhdojmë më në këtë rrugë që nisëm me Zotin. Sa më shumë e dimë që koha po mbaron. Dimë, motra dhe vëllezër, që do të jetë e ngushtë rruga. Rrëmbim do të thotë nga një gjendje e vështirë, Zoti do vijë të na rrëmbej. Por të palëkundur në besim, motra dhe vëllezër, aleluja. Jo ndërdyshas. Vështirësitë janë, motra dhe vëllezër, që ne të rrënjosemi, që ne të afrohemi,
kur fryn era dhe dallgët ngrihen, motra dhe vëllezër, dhe përplasen në një varkë, ata që janë brenda në varkë afrohen me njëri tjetrin, motra dhe vëllezër, aleluja. Nuk rinë të shpërndarë, sepse është shumë e mundur që të bien, motra dhe vëllezër, nga dallgët dhe të humbasin. Prandaj Zoti thotë rini bashkë, të bashkuar në një frymë dhe në një mendje. Falenderojmë Perëndin, vëllezër. Dhe ja një njeri me emrin Jair, ishte kryetari i sinagogës, dhe ai ra ndërkëmbë Jezusit dhe ju lut të shkonte në shtëpinë e tij. Kryetari i sinagogës, motra vëllezër, aleluja, i ra ndërkëmbë, ju lut që të shkonte në shtëpinë e tij, sepse e bia e tij 12 vjeçë ishte e sëmurë për vdekje. Të lutem, hajde në shtëpinë time. Sepse kishte një vajzë rreth 12 vjeçë që ishte për vdekje. Ndërsa Jezusi po shkonte atje, turmat shtoheshin rreth tij. Jezusi mori vendim, motra dhe vëllezër, aleluja, të shkonte në shtëpinë e Jairit. Për çfarë do vinte, motra dhe vëllezër, aleluja? Mund të zirreshe në befasi, ndonjë ndodhi që Zoti nuk e dinte. Kur Zoti tha do vi, motra dhe vëllezër, aleluja, gjitha këto janë për mësimin tonë. Kur Zoti erdhi në jetën tënde, erdhi të bëj një vepër në jetën tënde. S'mu ta ndryshoj dot askush, motra dhe vëllezër, aleluja, këtë vepër që do të bëj Zoti në ty. Nëse ti vërtet, ashtu siç i thotë Jairi, ti vetëm beso. Shumë gjëra do ta ndryshojnë. Mos e shqetëso ma mësuesin, vajza jote ka vdekur, i tha. Do vinë në jetën tonë, motra dhe vëllezër, të tilla skepse. Çdo gjë tani ka marrë fund. Dhe Jezusi i tha, motra dhe vëllezër, ti vetëm beso. Dhe një grua që kishte një fluks gjaku prej 12 vjetësh dhe kishte shpenzuar ndërmjet gjithë pasurinë e saj, pa mundur që të shërohej nga asnjë njeri, një grua thot, në mes të kësaj turme, që gjithë jetën e saj kishte shpenzuar gjithë pasurinë e saj, sepse kishte një fluks gjaku. Një vështirësi shumë të madhe për një grua, motra dhe vëllezër, aleluja. Sepse veç vështirësisë së saj, kishte edhe vështirësinë tjetër që askush nuk i afrohej, sepse e konsideroi e papastër. Ishte e përjashtuar, motra dhe vëllezër, aleluja, njerëzit. Dhe vendosi, i thotë, të vinte të takonte Jezusin në zemrën e saj. Në diçka tjetër, motra dhe vëllezër, aleluja, për të parë që si mund të veprojë Zoti në jetën e një njeriu. Vendosi në zemrën e saj që po të shkojë ta prek rroben e tij, unë do marr atë që dua, unë do shërohem. Ishte problemi i madh i saj, lavdia e emrit të Shenjtë. Nëse vërtet çdo njeri, motra dhe vëllezër, aleluja, do të marrë vendim, do shkojë dhe ta prek Jezusin. Unë do marr atë që dua. Sepse e pash botën, motra dhe vëllezër, aleluja, dhe njerëzit e ditur të kësaj bote, që nuk më ndihmuan dot që unë të shërohem. Shpenzoi gjithçka, thotë, motra dhe vëllezër, aleluja, që të mund të ndryshonte, dhe nuk mundi. Vetëm Jezus Krishti, motra dhe vëllezër, aleluja, është e mundur që ta mbush shpirtin tënd, që të shërojë shpirtin tënd, jetën tënde të ndryshoj. Askush tjetër, motra dhe vëllezër, aleluja. Shumë njerëz sot, motra dhe vëllezër, aleluja, kanë gjithçka në këtë botë, por brenda tyre janë bosh. Gjithë pasurinë e kësaj bote, thotë, motra dhe vëllezër, sikur të kisha. Dhe të andaja të varfërve, motra dhe vëllezër, aleluja, nëse nuk do kisha dashuri, është bosh si cimbali që tingëllon, thotë, motra dhe vëllezër, aleluja. Nuk mund të mbushë shpirtin e një njeriu, motra dhe vëllezër, gjithë bota. Nuk mundet. Shpirtin e një njeriu e mbush vetëm prania e Zotit, vëllezër, aleluja. Nëse një njeri ka Zotin brenda, ka gjithë pasurinë.
Pse? Sepse është i gëzuar. Në vështirësi këndon, adhuron Perëndin në burg, sepse motra dhe vëllezër brenda ti është i mbushur plot shpirti i tij me paqe. Nuk i bën përshtypje motra dhe vëllezër, aleluja, gjithçka që ka rreth ti. Por brenda ti ai është i gëzuar. Falenderon Perëndin. Ajo ju afrua dhe preku cepin e robes ti dhe në qast ju pret fluksi gjakut. Vendosi, mori vendim. Nuk ishte dyshuese, por vendosi po ta prek roben e ti u dëshurohet. Dhe Zoti i njëjtën gjë i tha, besimi yt shëroi. Sa e rëndësishme është motra dhe vëllezër, aleluja, të kuptojmë se ku po shkoj. Kujt po i lutem? Cili është ai që thot, unë jam, kush je ti? Unë jam. Ai që po të flet, është ai që të hapi sytë, është ai që të foli, që të shëroi, që të zbuloi. Ra përmbys të adhuroi motra. Dhe Jezusi tha, kush më preku, shmësimi. Pasi të gjithë e mohuan, Pietri dhe ata që ishin me të thanë mësues, turmat po shtyen dhe po të ndeshin dhe ti thua, kush më preku? Por Jezusi tha, ti kush më preku, sepse ndjeva një fuqi që doli prej meje. Dikush erdhi më preku dhe mori nga mua atë që deshte. Atëherë gruaja, duke parë se nuk mbeti pa u diktuar, erdhi duke u dridhur e tëra, dhe i ra në këmbë dhe deklaroi në prani të gjithë popullit përse e kishte prekur dhe se si ishte shëruar në qast. I tregoi pse e kishte prekur, për çfarë arsye, historinë e saj e dëgjuan të gjithë, dhe se si kishte marrë atë që tha Zoti, mori prej meje, shëruar në qast. U zgjit problemi, motra, aleluja. Merr zemër moj bi, i tha ai, besimi yt të shëroi, shko në paqe. Merr zemër, besimi yt të shëroi, të dha atë që kishe nevojë. Dhe tani shko në paqe, mos ki frikë, adhuroje Perëndin, sepse është gjithmonë pranë teje. Është gjithmonë, motra dhe vëllezër, ai që të përgjigjet në lutjet e tua. E falenderojmë Perëndin. Ndërsa Jezusi vazhdonte të fliste, erdhi nga shtëpia e kryetarit të sinagogës dhe i tha, vajza jote vdiq, mos e shqetëso mësuesi. Por Jezusi mbasi i dëgjoi këto, i tha, mos druaj, ti vetëm beso dhe ajo do të shpëtojë. Shpeshherë, motra dhe vëllezër, thamë, do vi dikush, do të flas dikush, do të sjellin lajme, motra dhe vëllezër, aleluja, që me mendjen tonë nuk do arrijmë dot, motra dhe vëllezër, aleluja, të kuptojmë planin e Zotit, fuqinë e Perëndis. Çfarë është në gjendje të bëjmë, motra dhe vëllezër, Zoti? Prandaj Zoti thotë, qëndroni në fjalën time, studioni fjalën time, që në çdo moment të vështirë të kësaj natyre, fryma t'u zbuloje. Fryma, motra dhe vëllezër, t'ju flasë dhe ti të dish se ku ti lutesh. Ku shkon, motra dhe vëllezër, dhe lutesh? Çfarë bën ti për këtë gjë? Si arriti në shtëpi, nuk la asnjë njeri të hyjë përveç Pietrit, Gjonit dhe Jakobit dhe Atin, nënën e vajzës. Të gjithë qanin mbajtën zito. Por ai tha, mos qani, ajo nuk ka vdekur, por po flet. Edhe këtu, motra dhe vëllezër, aleluja, për te i logjikës së njerëzve, Zoti ju flet njerëzve. Mos qani, ajo po flet. Por njerëzit tallën, motra, aleluja, me te. Sepse nuk e dinin kush ishte. Nuk e dinin kush kishte ardhur, motra dhe vëllezër, aleluja. Sot njerëzit nuk e dinë, motra dhe vëllezër, kush është ai që erdhi dhe u plijua.
Çfarë mund të bëjë ai, motra dhe vëllezër, aleluja, për te logjikës njerëzore? Sepse kush e di mendjen e Perëndisë, motra dhe vëllezër, aleluja? Çfarë di njeriu, motra dhe vëllezër, aleluja, për Perëndinë? Dhe ata e përqeshën, duke e ditur se kishte vdekur. Ata ishin të bindur që vajza kishte vdekur. E filluan të përqeshën, mund të ndodhin këto. Ne nuk e shohim. Ne nuk e shohim situatën, gjendjen. Çfarë mund të bëjë Zoti, motra dhe vëllezër, aleluja? Zoti do të bëjë atë që askush nuk e kishte imagjinuar ndonjëherë, vëllezër, aleluja. Megjithëse Zoti ka folur në fjalën e Perëndisë, njerëzit nuk e besuan, motra dhe vëllezër, fjalën e Perëndisë. Do ta shohin, motra dhe vëllezër, aleluja. Ashtu siç u foli Zoti me Noe. Nuk e besuan dhe humbën të gjithë. E falenderojmë Perëndinë, vëllezër. Do ta shohin atë që Zoti ka folur në fjalën e Perëndisë. Atë që nuk e besuan, motra dhe vëllezër, do të ndodhë, por do të jetë shumë vonë. Nuk ka kohë. Në vonë mund të kthehet. Nuk ka kohë. Sot është ora që njeriu, motra dhe vëllezër, aleluja, të kërkojë Zotin. Të shohë, motra dhe vëllezër, aleluja. Të japen sytë dhe të kuptojë ku po jeton. Sot është ora jote. Të nesërmen askush nuk e di. Prandaj themi, motra dhe vëllezër, aleluja, sot është ora jote. Por ai mbasi i nxori të gjithë jashtë, e kapi për dorë dhe thiri duke thënë, vajzë çohë. Asaj ju kthye fryma e saj dhe menjëherë u çua, pastaj Jezusi urdhëroi që t'i jepnin të ante. Çfarë mund të bëjë, motra dhe vëllezër, aleluja, Zoti në këtë situatë që nuk ka shpresë? Me një fjalë ndryshon gjithçka, motra dhe vëllezër, aleluja. Është fjalë e Perëndisë. Me një fjalë, motra dhe vëllezër, aleluja, u krijua gjithçka që ne shohim. Dhe ajo fjalë është kaq pranë teje që mund të ndryshojë çdo gjë në jetën tënde. Ai, motra dhe vëllezër, që krijoi qiellin dhe tokën, sot është pranë teje. Troket në zemrën tënde dhe prek që ti ta hapësh zemrën. Dhe ai të vijë brenda teje dhe të bëjë mrekulli brenda teje, motra, aleluja. Të ndryshojë jetën tënde, gjendjen tënde. Një fjalë, motra dhe vëllezër, aleluja. Vajzë çohë. E prindrit e saj mbetën të habitur, por Jezusi i porositi të mos i thonin kurkujt ç'kishte ndodhur. E falenderojmë Perëndinë. Ky është Zoti, motra dhe vëllezër, aleluja, që na ka thirrur të gjithëve. Ne, motra dhe vëllezër, e pranuam dhe ndryshoi jeta jo. Adhurojmë Perëndinë, motra dhe vëllezër, aleluja, falënderit Zotit. Jo për veprat tona, për dashurinë e Perëndisë. Sepse Perëndia e deshi kaq shumë botën, sa dërgoi të vetëm lindurin bir, Jezus Krishtin, që çdo njeri që beson në të mos humbasë, por të ketë jetë të përjetshme. Amin. Zoti ta bekojë të fjalën.